pas vitit e kaluara të enteve që lidhesh me kolegët tanë Deutsche Welle, këtë sezon do jemi të martave. Pra çdo të martë rreth ore pak a shumë do të jemi me Deutsche Welle. Sot aty është Lindita Rabe. Lindit, mirëmëngjes dhe përshëndetje nga Tirana. Mirëmëngjes Aldo, të përshëndes edhe unë nga studia e Deutsche Welle, gëzohemi që por lidhemi sërish dhe shpresoj që dëgjuesit dhe shikuesit e Aldo Morning Show kanë filluar një vit të mbarë. Shpresojmë dhe ne për të gjithë ju një vit sa më të mbarë, sa më të mbarë. E dashur, ka zëra, janë hapur zëra të gjitha që do merren punëtor nga Shqipëria, nga Ballkani. Është e vërtetë apo është format tash e themi portalesh? Jo, në të vërtet, gjithë këto zëra bëjnë pjesë në një projekt më të madh, le të themi, në atë synimin që ka qeveria gjermane që ta modernizoj komplet politikën e migracionit. Gjermanisi nevojiten 400.000 punëtor të kualifikuar për të kompensuar ndryshimin demografik që ka në vit. Këto janë të dhënat kryesore. Dhe ky zhvillim i ri për cilën desha të flisnim sot dhe që përmendet ti është që sipas një projekt ligji të përgatitur nga Ministria Federale e Punës Gjermane dhe Ministria e Brendshme, ata duan të dyfishojnë kuotën e ardhjes së punëtorëve nga Ballkani Perëndimor. Deri tani kjo kuotë është 25.000, duan ta bëjnë në 50.000 në vit. Dhe bëhet fjalë, kjo është e veçanta për punëtorët nga Ballkani Perëndimor, bëhet fjalë që janë punëtorë që mund të vinë dhe pa kualifikime të caktuara, pra për punë të thjeshta, por duhet të gjejnë një kontratë pune dhe të kërkojnë pastaj orarin për vizë në ambasadat gjermane. Është qartë, qartë, por çfarë sektor është bëhet fjalë kryesisht, domethënë? Gjermanisi mungoi në të gjithë sektorët punëtorët. Në fakt, edhe në gastronomi, sidomos sistemi shëndetësor, zanatçinë janë shumë të kërkuar në Gjermani. Dhe të gjithë këto varet domethënë se kush do është interesi i njeriu që do të punojë në Gjermani, por është një nevojë shumë e madhe dhe siç e thash, pa ardhjen e fuqisë punëtore nga jashtë Gjermania, madje flitet nga ekspertët, rrezikon madje edhe fuqinë e saj ekonomike. Si domethënë, është kjo për duke u bërë gati, pra Gjermania bëhet gati për një krizë të pritshme apo është politika e saj që kriza, po. Kriza e mungesës së fuqisë punëtore ka filluar në fakt, shumë dega në kohën që nuk gjejnë punëtorët e duhur, ka vende kualifikimi që nuk plotësohen dhe në këtë kuadër të modernizimit të gjithë politikës së migracionit në Gjermani, Gjermania përgatit edhe kartën e shanseve që është në planifikim e sipër, në fakt janë përgatitur gjërat e para dhe kjo karta e shanseve do të jetë me sistem pikësh. Më së paktë duhet kesh 6 pikë. 4 pikë do t'jepen për kualifikimet profesionale, 3 pikë do t'jepen për njohjen e mirë të gjuhës gjermane, ose të pak të 3 vjetë përvoj pune, 2 pikë nëse personi është më i ri se 35 vjeç, dhe 1 pikë nëse ka jetuar më përpara ligjërisht në Gjermani, më pak të pak të 6 muaj. Pra, të gjitha këto janë pjesë e një politike të gjerë që po merë Gjermania, për të tërhequr fuqi punëtore. Megjithatë, nuk duhet të shohim vetëm një rënë, Gjermaninë, duhet të shohim dhe Shqipërinë edhe vendet e Ballkanit, sepse atyre u mungon fuqia punëtore. Lore, ky është hallë më vete një krizë që sa vjen po bëhet dita ditës më e pranishme tek ne të paktën. Por edhe diçka tjetër, sigurisht në formë zërash apo thashë themi portale që rrugullojnë edhe fjalë që sipas tyre shqiptarët që janë aty do të mund të marrin në shtetësinë pra më lehtë se nga ato që kanë marrë përpara. Por tash e them kjo bosh. Plan. Po edhe këtu ka ndryshime dhe Gjermania është përgatitur një projekt ligj që u dërgua në fundjavë, të premten u dërgua dikastereve, ky projekt ligj i përgatit nga Ministria e Punëve të Brendshme, që të gjithë shqiptarët e dinë këtë gjë që kanë marrë pasaportën gjermane, ata duhet të lidhin më parë pasaportën shqiptare. Dhe në këtë modernizim që po i bën Gjermania edhe politikës së nënshtetësisë, do të hiqet ai detyrimi në të ardhmen, por nuk është e përcaktuar koha se ku, projekt ligji është gati, por do ndoshta brenda këtij viti mund të marrë fund dhe nuk do të jetë më ajo nevoja për të dorëzuar nënshtetësinë origjinë për qytetar jashtë BE-s, por do të kesh mundësi të kesh të dyja nënshtetësisë. Për shqiptarët që e kanë dorëzuar nënshtetësinë, kjo ka qenë sigurisht një që nuk është bërë me shumë dëshirë, besoj, dhe ndërkohë do të ketë një shkurtim kohe në shtetësia, deri tani është marrë, deri 8 vjetë duhet të prisje që të merje në shtetësinë gjermane, koha do të jetë tani deri në 5 vjetë, ndërsa në rastet të veçanta, nëse ke arritje të shpejta integruese, je shumë i shkëlqyer në një fushë të caktuar në punë, ke disa arritje pra që janë një kontribut pozitiv për shoqërinë gjermane, madje mund të bëhet fjalë edhe për 3 vjetë që ta shtrosh kërkesën për të marrë në shtetësinë. Se di, dhe më thënë, personalisht të them që është pak e frikshme apo e sikleshme gjithë një ngut i Gjermanisë për të
zbrazur në thonjza Europën Perëndimore. Është e kuptueshme dhe e drejtë, madje ka dhe zëra kritik, për shembull një Thomas Schwarz, është drejtues i Renovabis, është një organizatë e fuqishme humanitare që ka projekte edhe në Ballkan, projekte ndime. Ai thot në një intervist para disa kohësh, tha që Gjermania duhet t'ua kompensoj këtyre vendeve të paktën ato kostot e shkollimit që kanë bërë, sepse nëse ti merr fuqi punëtore, atëherë ti e merr të fuqi punëtore të gatshme nëse je kualifikuar. Pra, debati besoj unë do të ndizet edhe më shumë në të ardhmen, sepse fuqia punëtore po bëhet shumë e ndjeshme, mungesa pra e kësaj po bëhet shumë e ndjeshme edhe në Shqipëri dhe në Ballkan ndërkohë. Megjithëse Gjermania e ka nevojën e madhe. E qartë. Sidoqoftë, ne besoj që në javën e mbarë do jemi edhe me informacione të tjera, sepse është një temë që ngjall goxha interes në Shqipëri. Paktën sigurisht edhe në vende të tjera të Evropës, pa diskutim. Po, patjetër. Ajo që është e rëndësishme në këtë rast është duhet të thënë se bëhen edhe disa ndryshime në atë drejtim të marrjes së nënshtetësisë edhe për ata prindrit që kanë lindur një fëmijë këtu në Gjermani dhe që duan të marrin nënshtetësinë gjermane dhe koha e tyre do të shkurtohet tani nga 8 deri në 5 vjet, edhe po ashtu dhe ai kushti i futur për integrim në marrëdhëniet jetësore gjermane, ai do të hiqet. Por duhet pasur edhe një gjë, çdo i huaj që jeton në Gjermani dhe do të marrë nënshtetësinë gjermane, duhet të jetë sigurisht të pranojë vlerat kushtetuese gjermane dhe nuk do ta marrë nënshtetësinë për shembull një person që është i martuar me disa gra, ose në rast se ai tregon me sjelljen e tij se nuk e pranon barazinë mes burrit dhe gruas. Pra janë edhe disa pika të tjera që duhen pasur parasysh. Sigurojmë mbes me sigurinë javën në vijim. E dashur, shumë faleminderit për infon goxha të rëndësishme që kemi dhënë. Falenderoj dhe unë, një ditë të bukur. Përshëndetje. Një ditë dhe një vit të mbar për të gjithë ju aty.